se që shkanë dalët, ne nuk ndalemi. Në qendër të vëmendjes son, është si gjithmonë, të nxjerrim në pah bukurinë fizike, duke e sjell atë në harmoninë me bukurinë e brendshme të gjithë secilit, së bashku me ekipin tonë. Me qasin tonë serioze, profesionale e mbi të gjitha humane, kërkojmë me ngulmë rezultate të sukseshme, duke ju ofruar pacientëve tanë një perspektivë të re, vetë vlerësim e vetë besim të shtuar.